Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Aleanca për mbrojtjen e teatrit mbajti protestën e dytë pas shembjes godinës mëngjesin e së dielës, ndërsa paralelisht nisi dhe firmosja një peticioni për ndërtimin e teatrit siç e artistëve dhe aktivistëve. Ju bashkua sërish opozita, ndërsa të njëjtën ata thanë se do të bëjnë kallëzim në SPAK. Bie gjyqtari i parë i institucioneve të reja të drejtësisë. SPAK-u ka regjistruar procedim penal për Luan Dacin, gjyqtarin e kolegjit posaçëm të apelit për falsifikim të dokumentave. Ishte shkarkuar në 97 nga sistemi i drejtësisë, por këtë fakt e kishte fshehur kur aplikoi për institucionet e reja pas reformës. Pas 2 ditëve të qeta me shumë pak raste të infektuarish, dje është riaktivizuar nga vatrat e krijuara në qytetin e Durrësit. 13 raste të reja janë zbuluar mes familjarëve të punonjësve të një fasonerie, 2 rastet e tjera janë në Tiranë dhe në Shkodër. Rinisja e fluturimeve do të sjellë një tjetër regjim nëpër aeroporte për të gjithë. Për pasagerët do të ketë kontrolle të gjata dhe detajuara para se të nisin fluturimet. Situata e pandemisë jo vetëm do të përgjysmojë numrin e udhëtarëve, por dhe personelin e aeroporteve. Aleanca për mbrojtjen e teatrit mbajti protestën e dytë pas shembjes godinës mëngjesin e së dielës, ndërsa paralelisht nisi dhe firmosja e një peticioni për ndërtimin e teatrit ashtu siç ishte. Artistëve dhe aktivistëve ju bashkua sërish opozita, ndërsa të njëjtën ata thanë se do të bëjnë kallëzim në SPAK. Le të ndjekim si do relagjonin. Protesta nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit këtë herë erdhi me një kërkesë konkrete, një peticion që u firmos nga vetë artistët, qytetarët e pranishëm në protestë, por dhe krerët e opozitës Lulzim Basha dhe Monika Kryemadi. Një peticion që kërkon rindërtimin e teatrit, aty ku ishte, siç ishte. Mjaftonte që të gjithë ata të cilët firmosnin të shkruanin emrin, mbiemrin, numrin e telefonit dhe firmën e tyre. A do ta ktheni këtë peticion në një referendum? Juridikisht nuk dita përgjigjen eksakte se si është, por është një peticion për t'i bërë thirrje qeverisë të tërhiqet nga ai territor, nuk është i veti, e rrëmbeu në mënyrë mafioze. Ne do t'i vërtetojmë që njerëzit janë me mendimin tonë dhe jo me mendimin e kryeministrit që thotë unë kam votat e shumicës dhe shëm kur dua unë. Qytetari shqiptar ka mbetur në mëshirë të fatit, po jetojmë në një gjendje natyrore primitive. Protesta vijoi në të njëjtën linjë, ku nuk u lejuan fjalimet politike, por ishin vetëm artistët ata të cilët mbajtën fjalën e tyre dhe vijuan gjithashtu të kërkojnë që SPAK të hetoj policinë e shtetit, duke pretenduar se ata kanë ndërhyrë në godinën e teatrit kombëtar në momentin që aktorë të ndryshëm gjendeshin në ambientet e brendshme. Ti Shqipëri me të nder, zemrën ti më gatove, unë do t'i bëja thirrje çdo shqiptari që të mos mendoj deri te pragu i shtëpisë vet, sepse aty nuk mbaron bota shqiptare. Aty fillon bota shqiptare. Të mos mendoj ç'më duhet mua. Çdo gjë që ka të bëjë me këtë vend, ka të bëjë dhe me mua, dhe me ju, dhe me çdo prej nesh. Kërkojmë nga drejtësia të zbardhë sulmin terrorist. Ne akuzojmë drejt kryeministrin Edicioni Kryetarin e bashkisë, në kryetarin e bashkisë, ministrin e kulturës, të gjitha ata titullar që me veprimet dhe mos veprimet e tyre kanë provuar ngjarjen kriminale të 17 majit. Nesër, në orën 11, jemi të ftuar para prokurorisë së SPAK-ut të nxisim të fillojnë hetimet. E duke ju referuar kësaj kërkese ndaj SPAK, protesta këtë të njëjtë do të zhvillohet pikërisht përpara kësaj prokurorie. Opozitarët konfirmuan mbështetjen e tyre edhe këtë herë. Ne kemi bashkuar sot gjithë forcat tona anë mban Shqipërisë në një projekt ndryshimi i cili merr rjetë me votën e shqiptarëve. Do jemi gati për listat hapura dhe për ndryshim sistemi, ju e dini identime për majoritar të pastër dhe 2 dhoma për kufizimin e mandateve të deputetëve të kryeministrit, por asgjë nuk do të ketë kuptim sa kohë që kujdestare e zgjedhjeve është hajdutja e zgjedhjeve dhe hajduti i zgjedhjeve e Tiranës. Pak para nisjes protestës Aleancës për mbrojtjen e teatrit, të cilës ju bashkua sërish opozita, pati një zhvillim paralel në zyrën e kryeministrit, ku aty mbritën ambasadori amerikan Yuri Kim, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka
dhe ambasadori Gjermanisë në Tiranë nuk ka asnjë informacion mbi atë që është diskutuar në takimin e Edi Ramës me 3 diplomatë të rëndësishëm në Shqipëri, ndërsa Yuri Kim e takoi për të dytën ditë me radhë shefin e qeverisë dhe ambasada njoftoi mbi temën e takimit të së martës, por për të mërkurën nuk ka asnjë deklarate ende. Ndërkaq të njëjtën në mëngjes presidenti Ilir Meta ka thirrur opozitën jashtëparlamentare në një takim. Mësohet se takimi do të zhvillohet në Pallatin e Brigadave. Në takimin me kryetarët e partive opozitare do diskutohet situata politike e krijuar pas shembjes së teatrit kombëtar. Ndërkaq që janë liruar 18 arrestuarit për protestën tek teatri të dielën, le të ndjekim Anila Hoxhën, e cila ka intervistuar dhe drejtuesin e vetëvendosjes në Shqipëri pas lirimit. Mes protestuesve që u arrestuam për protestën e datës 17 maj që kundërshtoi shembjen e teatrit, gjendet edhe kreu ekzekutivi i vetëvendosjes në Shqipëri, Bojken Abazi. Gjyqtari i masave të sigurisë shpalli dhe dha vendimin ku i lehtësoi të gjitha rrethanat e të 8 arrestuarve, 6 prej tyre morën masën detyrim paraqitje përballë detyrimit për të paraqitur përpara oficerit të policisë gjyqësore çdo të martë në orën 14, ndërsa 2 vëllezër mërtiri morën masën e arrestit shtëpiak. Ndërkohë gjatë ditës përpara gjykatës së Tiranës protestuan edhe mbështetës aktivistë vetëvendosjes në Tiranë, të cilët i bën apel gjykatës që të lironte të gjithë arrestuarit, nga ana tjetër kërkuan gjithashtu hetime dhe angazhim të spakut sa i përket mënyrës se si u shem teatri. Kjo nuk është shkaku i gjithë asaj çka ka ndodhur. Mendoj që kjo është pasoja e synimit qartë pushtetit që ta mbulojë krimin institucional që ka ndodhur ditën e diel, duke kriminalizuar të drejtat e qytetarëve dhe duke kriminalizuar të drejtën e protestës. Nuk ka se si të justifikohet instalimi i shtetit policor pa u kriminalizuar disa prej të rinjve mbase më të guximshëm të këtij vendi që dolën atë ditë si shumë qytetarë të tjerë, duke mbrojtur një promë publike, objektin e teatrit kombëtar, që është pjesë e trashëgimisë tonë përbashkët. Një ditë pasi Lulzim Basha ja la në dorë mazhorancës rikthimin e opozitës jashtëparlamentare në tryezën e Këshillit Politik, bashkëkryetari socialist i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri ju ka dërguar një email 3 anëtarëve të tjerë të tryezës politike. I mandatuari socialist në Këshillin Politik propozon thirrjen e tryezës të enjten ose të premten nga ora 10 për të vijuar me diskutimin e çështjeve të mbetura pezull, si miratimi i kapitujve që lidhen me kuotat gjinore për periudhën zgjedhore dhe financimin e fushatës. Mendoj se nuk duhet të humbim më kohë pasi data 31 maj, një datë e propozuar nga Jussi Afati për përmbushjen e objektivit reformës me dakordsi, po afron dhe mbetet shumë pak kohë në dispozicion për të adresuar numrin e çështjeve të mprehta që ne kemi mbi tryezën e negociatave, thuhet në emailin e dërguar nga zoti Gjiknuri, i cili ju kujton kolegëve demokrat se realizimi i reformës zgjedhore është një kusht i rëndësishëm jo vetëm për integrimin evropian, por edhe për realizimin e zgjedhjeve të lira dhe demokratike në vend. Bie gjyqtari i parë i institucioneve të reja të drejtësisë, PAK, ka regjistruar procedim penal për Luan Dacin, gjyqtarin e kolegjit posaçëm të apelit, për falsifikim të dokumentave. Ishte shkarkuar në 97 nga sistemi i drejtësisë, por këtë fakt e kishte fshehur kur aplikoi për institucionet e reja pas reformës. Prokuroria e posaçme kundra korrupsionit dhe krimit organizuar në Tiranë ka regjistruar procedimin penal për gjyqtarin e kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci për veprën penale falsifikimit dokumentave. Daci në aplikimin e kryer prej tij në shkurt të vitit 2017 për t'u emëruar në funksionin e mësipërm ka paraqitur rrethana të rreme duke mos deklaruar faktin se ndaj tij është marrë më parë masa disiplinore largim nga puna. Gjyqtari i kolegjit të posaçëm të apelimit Luan Daci në vitin 1997 është shkarkuar nga sistemi i drejtësisë për shkelje të ligjit dhe paaftësi në detyrë. Vendimi është marrë më 24 dhjetor të vitit 1997 në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, institucion tashmë i shkrirë nga reforma në drejtësi. Kështu me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka vendosur ndaj Luan Dacit saktimin e masës së sigurimit ndaluese, pezullimi i ushtrimit të një detyre shërbimi publik, duke pezulluar atë nga funksioni gjyqtar në kolegjin e posaçëm të apelimit. Fillimisht hetimet nisën nga SPAK, pas kallëzimit të bërë nga Besnik Cami, ish antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, por që më pas dhe ky i fundit u shkarkua nga detyra pasi kishte probleme me deklarimin e pasurisë. Ndërkohë dokumentin për falsifikim të bërë nga Luan Daci e ka bërë publik Antoneta Sevdari, prokuroria e cila u shkarkua nga detyra nga kolegji i apelimit
ku pjesë e trupës së gjyqtarëve më 28 shkurt 2019 ishte dhe luandaci. Antoneta Sevdari u shkarkua duke mos kaluar procesin e vettingut me arsyetimin se ka bërë deklarim të pamjaftueshëm për sa i përket kriterit të pasurisë. Me një letër drejtuar ONM-s, ajo kërkon përfundimin e mandatit për gjyqtarët luandaci, pasi nuk plotësonte sipas saj kriteret për të qenë pjesë e KPA-s. Pas 2 ditëve të qeta me shumë pak raste të infektuarisht, dje është reaktivizuar një nga vatrat e krijuara në qytetin e Durrësit. 13 raste të reja janë zbuluar mes familjarëve të punonjësve të 2 fasonerive, 2 rastet e tjera janë në Tiranë dhe në Shkodër. Le të ndjekim Alma Demiraj. 15 raste të reja pozitiv me COVID-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke çuar në total numrin e personave të infektuar nga koronavirusi në 964. 13 i përkasin qytetit të Durrësit, 12 prej të cilëve nuk kanë shfaqur simptoma dhe vetëm një prej tyre ka patur shenja të Covidit. Këto janë kontakte me rastet e mëparshme të prekur nga Covidi në fasonerinë në Durrës. Ndërkohë kemi patur një rast të shtuar në Tiranë dhe një tjetër në Shkodër. Ndërkohë pjesa më e madhe tashmë janë shëruar dhe presupozohet se kanë kaluar COVID-19. Janë vetëm 175 persona që janë pozitiv aktiv në këto momente dhe në shërbimin infektiv po trajtohen 15 pacient, 3 prej tyre në terapi intensive. Prej ditësh nuk ka raste të shtuara që kërkojnë trajtim mjekësor në spital. Nga fillimi i epidemisë deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri tani, mbi 1.000 testime serologjike janë kryer në personelin shëndetësor me një pozitivitet rreth 8%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të jenë të kujdesshëm, të zbatojnë masat e vendosura. Zonat të tëra në gjithë vendin dhe veçanërisht në atë të rrugëve nacionale gjen me shumicë inerte të hedhura aty nga kompanitë e ndërtimit. Një nga rrugët e reja që është shëmtuar dhe ndotur nga ky fenomen është aksi Shkodër Malësie Madhe. Le të ndjekim Klodian Zhivanin. Aksi Hani Hoti Shkodër është një prej rrugëve më të rëndësishme në vend, pasi lidh Shqipërinë me malin e zi dhe pastaj me vendet e Bashkimit Evropian. Çdo vit në për këtë aks kalojnë qindra e mira turistë huaj të cilët duan të vizitojnë Shqipërinë, por cili është imazhi i parë me të cilin përballen ata? Mbeturinat dhe inertet janë kudo në 2 anët e kësaj rruge, të cilat janë të hedhura prej kohësh nga qytetarët, por edhe bizneset. Ky aks rrugor kalon mes 2 bashkive, asaj të Malësisë së Madhe dhe Shkodrës, por disa aksione sporadike nuk mjaftojnë. Ndërkohë Inspektorati i Mjedisit vjon të çndrojnë në heshtje duke lejuar edhe më tej ndotjen. Një imazh i shëmtuar janë edhe godinat amortizuara prej vitesh, një pjesë pronë shtetërore. Përveç aksit Shkodër Hani Hotit, një tjetër rrugë shumë e rëndësishme është edhe ajo Shkodër Lezhë, por këtu situata paraqitet pak më ndryshe. Në të 2 anët të rrugës nuk ka ndonjë prani të madhe të mbeturinave dhe inerteve, por problem janë prania e biznesit shumë afër rrugës. Edhe pse nuk ka ende një datë për nisjen e plazhit, në Seman bizneset po bëhen gati për të pritur pushuesit. Kur ende nuk ka një datë përcaktuar për çeljen e sezonit turistik, pronarët e lokaleve në Seman dhe Darzes të Fierit kanë filluar përgatitjet për pritjen e turistëve. Edhe pse në kohë pandemie pritshmëritë e tyre janë të mëdha, në qoftë se plazhet do të funksionojnë me protokollin e masave të distancimit social. Kjo për arsyen se çdo vit në këto plazhe, distancat ndërmjet çadrave kanë qenë të mëdha, falë edhe hapësirave të konsiderueshme që ka Bregdeti në këto zona. Me këto që thonë specialistët që do të jetë 3.5 metro çadra në çadra, këtu ka qenë 6-7 edhe 8 vetë natyra, se ka hapësirë shumë, ka det plot, është gjithëkorer. Kur këtu nuk ka qenë këto distanca kaq të ngushta siç flitet sot që do jetë parimi. Në një farë mënyrë ju nuk keni pengesë për këtë? Absolutisht jo. S'kemi pretendimin e për rregullat e për kushtet që vendosen. Ne si vjet nuk pretendojmë në gjë të madhe, si vjet thjesht të mbijetojmë me fjalë. Megjithëse ky sezon është shumë më i vonuar se sezonët e tjerë, pronarët e lokaleve shpresojnë të rikuperojnë një pjesë të investimeve të kryera paraprakisht, por nëse nuk do të lejohet vendosja çadrave dhe sheslongeve nga pronarët e lokaleve, ata shprehen se falimentojnë.
Prej disa ditësh ka filluar edhe pastrimi i brezit të rërës në të dyja plazhet. Gjatë fazës së parë po pastrohen mbetjet plastike që kanë nxjerrë deti gjatë stinës së dimrit, ndërsa në fazën e dytë do të bëhet sitja e të gjithë brezit të rërës. Pastrimi i plazheve do të përfundojë në 31 maj. Sfidat e mësimit online janë të shumta. Një mësuese në Durrës ka zgjedhur mënyrat më të thjeshta dhe argëtuese për të mësuar nxënësit nga shtëpia. Në Durrës, Eda Katroshin e njohin si një nga mësueset më të mira të arsimit fillor, por në periudhën e pandemisë edhe ajo u përball me erisinë dhe sfidën e mësimit online. Ishte pa planifikuar fare, në ra e menjëhershme, një eksperiencë krejt e re, që fillimisht e morë me frikë dhe pastaj u bë dhe rutinë e përditshme. Tani themi që ja kemi arritur me që erdhi dhe jemi drejt fundit, besoj që 80% është e përvetësueshme gjithë informacionin që kemi dhënë. Nuk them 100% sepse ka qenë është ndryshe kontakti me sy, ndryshe është kur i ke fëmijët përballë dhe është më vështirë në këtë formë. Plot pasion dhe larg skemave klasike, mësuese Eda përpiqet të gjejë mënyra sa më të thjeshta dhe argëtuese për të përcjellë dijen tek nxënësit. Kemi mësuar të gjithë. Kemi mësuar ne, kanë mësuar nxënësit bashkë me prindërit. Kjo ka qenë sfidë edhe për prindërit, sepse dhe ato e kanë kuptuar çfarë vështirësie e madhe është që të merresh me fëmin, aq më tepër me fëmijët e vegjël në fillore, ku ato me angazhimet e veta të punëve të përditshme nuk e kanë pasur mundësinë, tani e patën mundësinë dhe e shikuan se sa e vështirë është, po dhe sa e bukur është. I mungojnë nxënësit dhe kontakti me ta. Në këtë periudhë, rolin e prindit në klasë ja kanë zëvendësuar vetë prindrit, të cilët kanë kaluar më shumë kohë me fëmijët e tyre. Fëmijët me prindërit janë më të afruar, janë njohur më mirë të mund me njëri tjetrin, edhe mua më mungon klasa. Kjo është e keqja, më mungojnë nxënësit ato lërat që bënin dhe mësimet e përditshme. Pas një dite të ngarkuar, leximi dhe shëtitja buzdetit mbeten mënyra më e mirë për të pushuar dhe rigjeneruar energjit për ditën tjetër. Pa fest për mbrëmjen e maturës këtë vit, ndërkohë veshjet e gjimnazistëve kanë mbetur vetëm në foto për shkak të pandemisë. Le të ndjekim Kristi Gongën. Maturantët nuk do të mund të festojnë bashkë kalimin nga një cikël jetës në tjetrin. Fatkeq jo, mbrëmjet e maturës nuk do të lejohen, janë festa që nuk mundsojnë distancimin social mes nxënësve. Për mbrëmjen e maturës, përgatitjet gjithmonë kanë filluar herët, por këtë vit veshjet e të rinjve kanë mbetur vetëm në foto. Kam disa vite gjimnazit që e mendoj se çfarë do vesh, ndoshta i zi, ndoshta një fustan me një ngjyrë të ndezur që të biesh pak në sy, sepse ajo është ideja fundja ditën e maturës që të jemi ndoshta qendra e vëmendjes, por që fustanin tim e kisha ndruar një fustan që të jetë pak i fryrë. Madje kam disa modele në telefon. Për modelin e flokëve do t'i mbaja siç i kam në këto momente, kurse për ngjyrën ndoshta si modeli në këtë foto, ngjyrë paksa të hapur, më të hapur se kjo që kam për momentin. Në këtë periudhë, nëse mbrëmjet e maturës nuk do të ishin anulluar, sallonet do të ishin të mbushura plot. Vajzat të shoqëruara me njerëzit më të besuar do të shikonin e provonin fustanet që do të ishin më të bukura për to, për të përmbyllur kështu jetën shkollore në eventin më të rëndësishëm. Maturat janë shuar, si për fustanet e mbrëmjeve, ashtu edhe për kostumet. Nëse do e krahason me një vit më parë, ky biznes në këtë periudhë ishte plot, ndërsa këtë vit nuk kemi as edhe një kërkesë, duke qenë se nuk ka më evente të kësaj natyre. Ndikimi i këtij vendimi nga ministria është shumë i madh, se gjithë rezervimet e reja janë stopuar, sepse ne jemi një sektor të cilët punojmë 3 muaj ver për të përballuar një vit të tërë. Kjo pjesa e Covidit që ndodhi na ka prekur shumë gjithëve, pasi ne operojmë me paketa këtu dhe shumë vajza kishin bërë paraprakisht paketat për stilimin e flokëve, për make-upin, për gjërat, edhe u detyruam që t'i kthenim mbrapsht pasi çdo gjë është anulluar për mini maturën dhe maturën. Kroacia nuk pyet për pandemin, por vendos zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare një ditë pas shpërndarjes së parlamentit. Frika e koronavirusit nuk e ndaloi presidentin kroat Zoran Milanović të shpallte zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Peskorik. Njoftimi i tij erdhi 2 ditë pas shpërndarjes së parlamentit. Komisioni shtetëror i zgjedhjeve bashkë me Institutin Kroat për Shëndetësi Publike do të vendosin se si do të zhvillohen votimet në kohën e pandemisë. Kryeministri konservator Andrej Plenković deklaroi javën e shkuar se koalicioni i tij qeveritar
preferon që zgjedhjet të mbahen disa muaj larg datës së rregullt, në mënyrë që shteti të ketë një qeveri me mandat të plot për të menaxhuar si duhet krizën ekonomike të shkaktuar nga koronavirusi. Ekonomia e Kroacisë pritet të kurret për 9.4% këtë vit për shkak të sëmundjes. Partia e Qendrës së Djathtë e Plenkovicit, Unioni Demokratik Kroat, duket se ka fituar përkraje shtesë gjatë kësaj periudhe, pasi në disa sondazhe rezulton të jetë përpara rivalit kryesor, Partisë Social-Demokrate. Megjithatë, kritikët i përmendin sërish skandalet e korrupsionit që kanë përfshirë kabinetin kroat që prej vitit 2016 ish Republika Jugoslave, që ka gati 4.2 milion banor, raportoi së fundi ulje të numrit të rasteve me koronavirus. Rinisja e fluturimeve do të sjellë një tjetër regjim nëpër aeroporte për të gjithë. Për pasagerët do të ketë kontrolle të gjata dhe të detajuara para se të nisin fluturimin. Situata e pandemisë jo vetëm që do të përgjysmojë numrin e udhëtarëve, por dhe personelin e aeroporteve. Pasagerët duhet të planifikojnë më tepër kohë për të shkuar në aeroport në të ardhmen, sepse atje do t'i presin procedura të zgjeruara kontrolli. Detyrim për të mbajtur maskë në pikat të caktuara dhe verifikim shumë më të kujdesshëm. Këto janë disa nga rregullat që paraqiti Shoqata e Industrisë së Fluturimeve Ajrore ADV në Berlin. Paketa e masave propozuar në Gjermani synon ta shmang thuajse krejtësisht rrezikun e infeksionit nga COVID-19 nëse trafiku ajror në vend rifillon nga puna, tha drejtori ekzekutiv i kësaj shoqate Ralf Bajzel. Në aeroportet gjermane tani do të jetë detyrueshme mbajtja e maskave. Shoqata rekomandon që aeroportet të ngadalsojnë proceset e ndryshme, si për shembull në sportelet e check-upit apo në kontrollet e bagazheve, në mënyrë që pasagerët të kenë mundësi të ruajnë distancën minimale fizike. Po ashtu pritet të kufizohen edhe vendet e pritjes së pasagerëve në hollet e aeroportit. Nga zbatimi i këtyre masave mendohet se infrastruktura e aeroporteve do të shënojë një rënje prej 20 deri në 50% të kapaciteteve të saj, që do të thotë edhe përgjysmim të numrit të mëparshëm të udhëtarëve. Pikpyetjet mbi modelin suedez në këtë situatë pandemisë janë të shumta. Ajo që dihet është që Suedia ka regjistruar shkallën më të lartë të vdekshmërisë në Europë. Suedia ka regjistruar mesatarisht 6.25 vdekje në ditë për 1 milion vet për shkak të koronavirusit gjatë javës së fundit. Këtë e tregojnë statistikat e Our World in Data, çka dëshmon sipas mediave në Itali se modeli suedez nuk funksionon. Vendi shënoi një ditë më parë numrin më të madh të jetëve të humbur për frymë në të gjithë kontinentin e vjetër. Në Mbretërinë e Bashkuar, vdekshmëria është 5.75 në ditë për 1 milion vet, në Belgjik 4.6, në Francë 3.49 dhe në Itali mesatarisht 3, shkruan Corriere della Sera. Suedia nuk e vendosi kur karantinën dhe preferoi të inkurajonte ndjenjat personale të përgjegjësisë tek qytetarët e saj, duke i kërkuar të qëndrojnë në shtëpi vetëm atëherë kur janë të sëmurë, të ruajnë në publik distancën sociale. Vendi regjistroi në prill muajin më vdekjeprurës prej gati 3 dekadash. Qasja suedeze ndaj koronavirusit është kritikuar brenda dhe jashtë kufive, veçanërisht pasi numri i viktimave atje mbi 3800 i tejkaloi shumë shifrat në vendet nordike fqinje, të cilat vendosen masa të ashpra izolimi. Ndërkohë, Britania do të nisë nga 1 qershori programin e gjurmimit kontakteve të personave pozitiv me COVID-19. Kryeministri britanik Boris Johnson deklaroi se në 1 qershor do të hyjë në fuqi një program i gjurmimit të kontakteve të personave që kanë dalë pozitiv në testin e COVID-19. Johnson, i cili në muajin prill u shtrua dhe vetë në spital pasi u infektua me koronavirusin e ri, është kritikuar për menaxhimin e bërë krizës. Në fillim të këtij muaji ai shpalli një plan për të lehtësuar masat e izolimit, përmes të cilave është mbyllur pjesa më e madhe e ekonomisë. Plani parasheh hapjen e shkollave dhe dyqaneve në 1 qershor. Duke folur në parlament, Johnson tha se qeveria do të rekrutojë 25.000 persona deri në fillim të muajit të ardhshëm, të aftë për të gjurmuar 10.000 raste në ditë. Ai sqaroi se përmes këtij programi numri i përgjithshëm i testeve ditore mund të mbrojë në 200.000. Një zëdhënës i Departamentit të Shëndetit dhe Kujdesit Social tha se ekzekutivi po punon me një ritëm të shpejtë për të zhvilluar shërbimin e testimit dhe gjurmimit, gjë që do të përmirësojë ndjeshëm sipas tij aftësinë për të gjurmuar virusin dhe për të ndaluar përhapjen. Mbretëria e Bashkuar deri tani regjistron mbi 35.000 vdekje nga kjo sëmundje. Sa herë i kemi larë duart sot? Një studim britanik sugjeron që duhet të bëhet të paktën 6 herë në ditë. Një studim i kërkuesve në Britaninë e Madhe sugjeron se larja e duarve duhet të bëhet të paktën 6 herë në ditë. Studimi ka analizuar të dhënat nga viruset në vitet 2006-2009, që kishin struktura shumë të ngjashme me koronavirusin e ri, dhe kanë dalë në përfundimin se
1663 personat që u vëzhguan ishin më pak të predispozuar të infektoheshin, nëse do t'i lanin duart 6 herë në ditë. Larja e duarve më shumë se 10 herë në ditë sidoqoftë, duket se nuk e redukton akoma më shumë rrezikun e infektimit. Koronaviruset janë një familje virusesh që kryesisht shkaktojnë sëmundje mesatare, si për shembull i ftohtë i zakonshëm. Të gjitha ata, përfshirë dhe koronavirusin që shkakton COVID-19, mund të vriten me ujë dhe sapun. Një futbollist pozitiv me COVID-19 duket se ka shtyr planet për rinisjen e Superligës në Kosovë. Planet e kampionatit kosovar të futbollit për të rinisur sezonin e lënë në mes nga pandemia, morën një tjetër goditje pas një rasti pozitiv në një formacion profesionist. Klubi i dritës së Gjilanit njoftoi se një prej futbollistëve të tij ka rezultuar pozitiv ndaj COVID-19 dhe është vendosur menjëherë në izolim, ku do të qëndrojë deri në shërim të plot. Nëpërmjet një komunikate të shpërndarë për publikun, skuadra kosovare ka kërkuar të bëhen teste të gjithë futbollistëve të saj, me qëllim që të shmanget rreziku i infektimit për çdo njërin prej tyre, apo për të evituar krijimin e një vatre të re pandemie në qytet, pikërisht nga dalja hipotetike e kontrollit. Identiteti i futbollistit të prekur nuk bëhet i ditur, por klubi i dritës konfirmon se lojtari nuk ka simptoma të koronavirusit dhe se do të ketë mbështetjen e drejtuesve deri në shërimin e plot të tij. Klubet e Superligës janë goditur rënd financiarisht në mungesë të ardhurave nga zhvillimi i ndeshjeve dhe sponsorët dhe rinisja shihej si frymarrje për futbollin kosovar. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët, ju uroj të keni një natë të qetë. Mirupafshim.